Se pësa ta e njim në vështjesit e detit, kurse më duke e kome gjerë bukur. Po, është ajo. Dhe, në fëtë drejtën, e ka marrë Akademinë e Marinës me më në dëshirën time, dhe e kam bërë kërkes, dhe po që kam qeni vetë një kërkes, që kur të diplomuan të e mëroj në Brigadën e Ndecë. Ti për ishtë atje. Kjo ishte, se juve po flisni pyetja e parë dhe pyetja pak më poshtë. Si kujtoni atë ditë, kam thënë tonë që ose kemi një qka për të tërë, si kujtoni atë ditë, si në oficet detarje, një sa të diplomuar. Sëpse patë gjithë të ëndra që patë, që unë do të alitim e pyetjen e dytë pasi të zbarë, se zgjohet pikrisht të profesion, patë se kemi nga prindi, kishit parë atë që bënë prindi, po jo sa të donë. A jo sa të donë, sepse ata në fakt e dini se kush ishte realisht në shqirësia. Dhe nuk e donin dhe si shdo prim për fëmijë që nuk do të nëzhtë. Dhe tani, ju ishtë diplomuar, kishtë mbaruar një shkollë, dhe ndërkohë e mbaruar një tani, si e kujtoni këtë ditë të parë? Me thënë të një këtë ditë të parë. Ishte ajo që kështë të ndërruar dhe ajo që po shikoni? Këtë ditë të parë ka qenë qitë e veçanë për gjithë mua, me këmbulljen time, për të shkuar atje ku doja. Sepse, ndërkohë që shokët e mi që mbaruan Akademinë së Bashku, u këshin dalë e mërimet për repartit e flotës dhe anijet e tyre, mua për më vonoj u procesi. Dhe kam qenë se të është në pritje, dhe nuk dhja se ku kishtë ngecur, sepse ishën edhe disa rrethanat natyres që Brigadën Ndecëve ishte në mbyllje të aktivitetet e saj, dhe nuk është se kishtë shumë fundet për të emëruar për sektorit. Po, më gullja ime për i të gjithë. Dhe rasësia ka qenë që komandanti i Brigadës Ndecëve, më ka gjithë në një rrugëve të qytetit, te për i lirë, në kohë që kolegë shokës kështë figua punë, unë isha i lirë akoma, në lënë makinën dhe më thotë, qërë dënë akoma të tip qësë vjenë, se ka artë u vjenë. Dhe të nesër me një amisër dhe kam shkua në Palermo, u bërë me ka, ku më thakë, kur vajta në Palermo, pas taj, në dushojnë nga thana, sepse ti ati e bësh prezent në realitetin. Si ishte? Dhe më thënë, kam një djesit që ruaj akoma dhe sot e kësa e ditë dhe më të dhe momenti se si kam zbritur të baza atje dhe ku nuk dhja nga kje dhe i matë kështë shërbyrë aty për disa vitë të parin gjithë kam ose justifikoj e tek vetë e atërë këtu ka kje dhe babaj dhe të rëmisht a i ka punuar, a i e tuar këtu dhe sigurisht e dhe u mundu dhe bëj po impresioni pari ishe përveç në ndesë si më duke i gjerë që po kërkojnë asë gjithë tjetër më të rihishtë futur Palermo geografikisht në një grobë të themi, të jetë një impresion jo të mirë për një gjallë 22-23 vjeçarë që shkon të kryej dhe ty. Por jo se nuk e njifja se ku do veja, thjesht është prezentimi me realitetin. Punë 2-3 orësh, pasaj atje gjitha efektiva, gjitha kolegët, gjitha njerëzit në cilën Se kjo është për të gjithë që mbarojnë. Për të gjithë. Pa pasisht se ajo mund të ishte një specifike. Por mbajmë mund që nga lartë, kur të qonë rruga për në bazë, dy pamja në ndecja në bankin edhe baza. E vetëm e gjithë dhe syri më shkonde të ndecja dhe jo të baza, se të, dhe thënë, ajo ishe ajo që për cilën më përshkoja. Dhe dhe më në gjithë tjetër dhe da bëja kabullë cilë.